Rrini të do marrë rrëfime. Vavit moj, Edhe ta dish që një baba aty për jashta po shef, që e përdore thikën në përndjekje, vajzës dikuj që e ka rrit mes gjithë sakrificave, dhe ta dish që shef një popull për jashta, që vajzës botës e përdoshe me thikë dhe përdore thikën me nerva. Sa të kam Vllai i madh, të lutem brenda të do marr rrëfime. Veç se di, ah mon se di. Vllai i madh, të lutem të do marr rrëfimeve. Të dështame, Vllai i madh, të lutem të do marr rrëfimeve. Të çmova mi ke Vllai i madh, të lutem të do marr rrëfimeve. Mirë po pas kem qeni Të lutem vllai i madh, të do marr rrëfimeve. Ma punove Vllai i madh, të lutem të do marr rrëfimeve. Mirë po pas ke qeni pa fat. Të lutem të do marr rrëfimeve. Ma punove pa të drejt. Vllai i madh, të lutem të do marr rrëfimeve. Me gjithë zemër unë të deshta. Të lutem të do marr rrëfimeve. Se nuk mund ta kem afër një njeri që përdori thikën për ndjekje, duke e përdor në nerva e sipër. E jamon me gjithë që ke marrë me një. Më duhet të hyj të do marr rrëfimeve. Do ta kujtosh fukaran. Të lutem vllai madh, më duhet të hyj të do marr rrëfimeve. Me gjithë që ke marrë me një. Vllai madh, të lutem më duhet të hyj të do marr rrëfimeve. Pa, remoj, her, pa, pare. Të lutem dil pak më shpejt se s'mundem. Luja, luja, gocës, Të lutem. Ashiqare, herë me lira, mo herë pa lira. Cila, cila goce, je ma e mira. Të lutem vllai madh, se nuk mundem të jem pranë një dhunuesi fizik që ma përdori thikën në nerva në përndjekje. Me ble lula, Të lutem vllai madh, të do marr rrëfimeve se nuk mund të qëndroj afër një njeriu që ma përdori thikën në nerva në tension e sipër në përndjekje kundrejt meje dhe që gënjen sikur erdhi për gatimin kurse erdhi për Albën. Të lutem vllai madh. Të lutem vllai madh, të lutem pak më shpejt. Kuptoje zemër djalit që dashuron, dashuron. Të lutem dhe ta dish që ka një baba këtu përjashta që më ka rrit me sakrificave dhe nuk më ka rrit që të vije një dhunues fizik të më drejtojë thikën me nerva mua, në nerva gjithë me mua ta përdor thikën aty në tension e sipër. Unë e di që e kuptoj që për ty nuk ka peshë fare, se don ta fshish ta sfumosh gjithë situatën, Po një e vërtetë e një dhunuesi fizik nuk mund të fshihet asnjëherë. Dhe në rast se Big Brother e sfumon atë që bëre ti, Alba dal vetë nga Big Brotheri dhe ke për ta parë për të lutem mos m'u afro në hapësirën time. Mos u afro në hapësirën time. Stop në hapësirën time. Stop në hapësirën time. Dhunues fizik. Stop. Zemër djalit Mu mos mu drejto ashtu. Që dashuron, dashuron. Aurora, mos mu drejto ashtu, kur kam një hall shumë serioz. E unë s'po ta Allah. Edhe ti lab, leje pak o burrë. Ja, ja, Nuk më lat në hallet e mia. Ali, po nuk, ti fol me këto, jo me mu. Ça të bëna une? Po ti je të e njeka ja Pa ça të bëna, është problemi jem. Ti nëse nuk të konvenon, mush me dali jashtë, e qiko. Është problemi jem ajo. Ti fol me këto. Mos ja nese mu, prete Olben atë. Presi, presi, patjetër, ti ke radhën nesër, mos tani ti.